Përshëndetje të gjithëve, duke u falendëruar për pjesëmarrjen, kam kënaqësinë të hap këtë aktivitet për shpalljen e programit të Partisë Demokratike për rendin dhe sigurinë në praninë dhe drejtimin e kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha. Këtë program fillimisht do ta prezantoj bashkë me kolegen time Jana Mjeshtri, e cila do flasi për temat e kufirit, migracionit dhe trafikimeve. Ky aktivitet organizohet sot në konkludim të shpalljes së Partisë Demokratike të programeve sektoriale, jo pa qëllim rendi dhe siguria janë lënë për në fund, pasi të gjithë pikat e programit të Partisë Demokratike, edhe për ekonominë, edhe për financat, edhe në fusha tjera, nuk kanë asnjë kuptim nëse në Shqipëri nuk krijohet një infrastrukturë e rendit dhe sigurisë e cila do të mundsonte realizimin edhe të qeverisjes, por edhe të programit të Partisë Demokratike. Programi është i organizuar në disa pika, të cilat konsistojnë në shndrimin e Shqipërisë si një vend që siguron rendin dhe sigurinë publike si premisë kryesore për zhvillimin e mëtejshëm social dhe ekonomik. Në 12 vite të qeverisjes së Partisë Socialiste, një nga pikat kryesore që ka shfaqur probleme janë rendi dhe siguria publike, fuqizimi i grupeve kriminale vendase dhe po dhe ndërkombëtare, penetrimi i këtyre bandave në institucionet e sigurisë dhe në politikë. Kemi parë në këto vite përfshirjen e ministrave të ndryshëm të brendshëm në kultivimin, trafikimin dhe promovimin e trafikut drogës. Kemi parë drejtues të lartë të policisë shtetit të implikuar drejt për drejti me bandat kriminale, të sponsorizuar nga bandat kriminale dhe të përfshira jo vetëm në trafiqet të ndryshme të lëndëve narkotike, por dhe në pastrimin e parave. Në këtë aspekt, elementi i parë që duhet të shtjellojmë sot është fakti që nuk mund të arrijmë nivelet e kërkuara nga shoqëria sot për pastrimin e Shqipërisë nga ndikimet e aktivitetet paligjshme, nëse ne nuk pastrojmë shtëpinë tonë në fillim. Dhe pastrimi fillon duke nisur nga policia e shtetit, por edhe institucionet tjera të sigurisë, siç janë institucionet e inteligjencës, siç janë institucionet tjera të policisë burgjeve, SHKB-ja e burgjeve, Agjencia e Mbrojtjes Policore në Policinë e Shtetit, por edhe Garda e Republikës dhe institucionet tjera që në mënyrë të drejtë për drejtë apo në mënyrë të tërthort janë të lidhur me sigurinë e brendshme dhe me luftën ndaj krimit të organizuar. Për sa i përket pikës së parë, është dekriminalizimi i strukturave të rendit dhe të sigurisë, e cila konsiston në këto pika. Spari, të gjithë drejtuesit e lartë, policisë shtetit dhe të institucioneve të sigurisë, që janë përfshirë në kultivimin, trafikun, apo ndikimin ndaj trafikantëve të drogës, do të largohen nga këto struktura. Së dyti, të gjithë drejtuesit e lartë, policisë shtetit, por dhe institucioneve tjera të sigurisë, që janë të përfshirë në komunikime elektronike sekrete, siç janë Sky, EncroChat dhe Matrix, do të largohen nga strukturat e sigurisë. Largimi i tyre do të jetë brenda kuadrit ligjor ekzistues, nuk do të jetë një gjueti shtrigash, nuk do të jetë një goditje politike, por do jetë një mekanizëm për të pastruar këto struktura nga ndikimi i grupeve kriminale, në mënyrë që pastaj këto strukturat të jenë në gjendje për të goditur grupet kriminale dhe për të sjellë gjendjen e rendit dhe sigurisë në Shqipëri në parametrat që kërkohen. Element tjetër është që të gjithë personat drejtues të këtyre institucioneve, për cilët ka informacione zyrtare,
për përfshirjen e aktivitete kriminale nga institucionet zbatimit ligjit dhe të inteligjencës të vendit apo të huaj do të largohen nga to struktura. Edhe kjo në linjën që përmenda, do t'ju kujtoj këtu që shumë nga ju e kujtojnë që në vitin 2014 në mos gaboj, u bë publik fakti që Shërbimi Informativ i Shtetit kishte informuar Ministrin e Brendshëm për implikimin e 134 drejtuesve të lartë të policisë shtetit në trafikun, në kultivimin dhe trafikun e drogës, dhe ata vazhduan për një kohë gjatë të rinë në ato pozicione. Dhe largimi i tyre nuk u bërë për shkak të përfshirjes, por bërë për shkak të konjunkturave të brendshme politike, po dhe të ndikimit të krimit. Element tjetër është që duke qenë se tashmë jemi në një fushat, para fushate elektorale dhe për 2 ditë fillon zyrtarisht fushata elektorale, drejtuesit e këtyre institucioneve, por edhe punojës, të cilët janë të depolitizuar me ligj, të cilët do të angazhohen në fushat elektorale, pavarësisht kajes politike, në kundërshtim me ligjin do të mbajnë përgjegjësi ligjore dhe do të largohen nga këto struktura. Duke i thënë të gjitha këto, duam të sigurojmë efektive të policisë shtetit, të Gardës së Republikës, të policisë së burgjeve dhe të institucioneve tjera të inteligjencës se personat të cilët kanë qenë korrekt në zbatimin e ligjit, aktivitetit cilëve është bërë në përputhje me kriteret ligjore, nuk do të preken pavarësisht bindjeve politike. Pasi të mbarojmë me pastrimin e këtyre strukturave, do kalojmë në luftën të pa kompromis ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit. Ne jemi një parti politike e cila në vitet 2005, 2007, 2008 e ka treguar me prova që kur ka një vullnet politik për të goditur krimin dhe korrupsionin, ajo është e realizueshme. E kemi të qartë që grupet kriminale janë më të fuqishme tani, të paktën ekonomikisht, se që kanë qenë para 20 viteve, por ashtu e kemi të qartë që kjo fuqi e tyre vjen për shkak të lidhjeve me politikën dhe mbështetjes politike nga nivelet më të larta, duke filluar nga kryeministri, ministrat dhe me radhë. Pika parë do jetë goditja dhe çmontimi i të gjitha grupeve dhe organizatave kriminale, vendase dhe rajonale, brenda një afati prej 16 muajsh. E kemi treguar edhe më përpara, afati është më së i realizueshëm dhe kjo do të realizohet. Pika e dytë është ndjekja dhe arrestimi i drejtuesve të këtyre grupeve dhe rrjeteve brenda dhe jashtë Shqipërisë në bashkëpunim me organet ligjzbatuese partnere. E kemi bërë në vitet 2005, 2006, 2007, do ta bëjmë edhe tani. Element tjetër i rëndësishëm është nxjerrja e Shqipërisë nga harta e kultivimit të kanabis sativa brenda vitit të parë, një herë edhe përgjithmonë. Identifikimi, hetimi dhe quarja para drejtësisë të gjithë rasteve të përfshirjes së politikës me këto rrjete kriminale. Siç e dinë të gjithë, këto grupe kriminale nuk do të ishin kaq të fuqishme në qoftë se nuk do të mbështeteshin nga politika, në qoftë se nuk do të bëhej pazar për mbështetje elektorale dhe pastaj kalimin e këtyre grupeve kriminale nga grupe kriminale në investitor strategjik. Çmontimi i lidhjes politik, polici, krim për përfshirje në zgjedhje. E tham, është një temë aktuale, e kemi parë në zgjedhjet e vitit 2023, e kemi parë në zgjedhjet e vitit 2021, edhe në 2017, se si bandat kriminale funksionuan si shtabe elektorale të Partisë Socialiste, por edhe të kandidatëve për pushtetin vendor. Element jashtëzakonisht i rëndësishëm është krijimi një strukture të posaçme dhe të specializuar që do të merret me korrupsionin, gjurmimin, hetimin dhe konfiskimin e produkteve të krimit. Rritja e bashkëpunimit ndërkombëtar në këtë fushë është kyçe. E gjithë përpjekja jonë dhe lufta
për goditjen e krimit organizuar dhe korrupsionit, pa gjurmimin e aseteve kriminale, është e pavlefshme. Organet e zbatimit ligjit e kanë një shprehje që thotë ndiq paran. Nuk mund të ketë goditje të krimit organizuar nëse nuk goditet jo vetëm burimi i të ardhurave, por edhe pastrimi i këtyre të ardhurave. Në këtë aspekt, në bashkëpunim me institucionet tjera shtetërore, me Agjencinë e Pastrimit Parave, me Agjencinë e Administrimit të Aseteve Kriminale, me ILKPD-n dhe me institucionet tjera, do ngrihet një strukturë e specializuar, e trajnuar nga partnerët ndërkombëtar, e cila do merret me gjurmimin, jo gjurmim për të mbuluar pastrimin e parave, por gjurmim për të zbuluar parat brenda dhe jashtë vendit, jo vetëm në kontot bankare, por edhe në ndërtesat dhe në investimet që bën në Tiranë, në zonat bregdetare apo dhe kudo tjetër. Në këtë aspekt, një element i rëndësishëm është fuqizimi i Agjencisë Administrimit të këtyre aseteve. Do të sigurohet një kontroll i plot i kufirit, auditim dhe rritje të kapacitetet të teknologjisë së informacionit në pikat e kalimit kufitar, përmirësim të legjislacionit dhe praktikave më të mira të Bashkimit Evropian në fushën e kontrollit kufitar. Shqipëria ka një eksperiencë të gjatë të bashkëpunimit me Frontexin dhe me agjencitë tjera të zbatimit ligjit të Bashkimit Evropian dhe shteteve partnere. Ky bashkëpunim vetëm sa do forcohet dhe do njoh dimensione të reja. Krijimi i një mekanizmi me qëllim rritjen në marrëdhëniet midis policisë dhe komunitetit. Nuk mund të ketë një policim, nuk mund të ketë goditje të elementeve negative, nëse strukturat e policisë shtetit do të shihen nga opinioni publik dhe nga popullata si struktura të veçuara dhe të ndara prej tyre. Për sa i përket masave për garantimin e rendit dhe sigurisë publike në Shqipëri. Pikë kryesore do jetë largimi i uniformës policore nga rruga dhe zëvendësimin e punojësve të policisë në terren me teknologji bashkëkohore, duke kthyer policinë e shtetit nga një forcë frike dhe represioni në një strukturë parandaluese, reaguese dhe siguruese e rendit publik. Ajo çfarë është e rëndësishme në këtë pikë është që garantimi i rendit dhe sigurisë publike nuk mund të kryhet duke nxjerrë uniforma policore në rrugë dhe duke intimiduar popullatën. Ju gjithë e dini që ekspozimi i parë që udhëtarët që vinë në Shqipëri, shtetas shqiptar apo dhe turistë huaj, janë policët me uniformë, në rinas, në porte, në pikat e tjera të kalimit kufitar, por edhe në rrugët ndërqytetese dhe në rrugët urbane. Skemat e tilla, kur kontrollet rutin policore nga policia e qarkullimit rrugor bëhen me maska dhe me kalashnikov, do të zhduken. Kjo bëhet për qëllim edhe të shmangjes korrupsionit nga strukturat e rendit dhe sigurisë publike, dhe kjo do të bëhet e mundur nëpërmjet përdorimit të teknologjisë, e cila sigurisht do krijojë një infrastrukturë në nivel qendror, por edhe në nivel qarku, ku do krijohen salla operative, të cilat do monitorojnë në kohë reale kamerat dhe të gjithë teknologjinë e informacionit. Element tjetër është rikthimi i policisë në objektin e punës së saj në përputhje me parashikimet e ligjit për policinë e shtetit. Kemi parë edhe gjatë qeverisjes tonë, por sidomos gjatë këtyre 12 viteve, policia, strukturat e policisë shtetit janë të mbingarkuara me aktivitetet që janë jashtë objektit të punës tyre të përcaktuar në ligjin për policinë e shtetit. Policia e shtetit ka vetëm një detyrë, ajo detyrë është të përcaktuar në ligjin për policinë e shtetit dhe ata do t'i përmbahen vetëm objektivave të përcaktuara në atë ligj. Përdorimin e teknologjisë me qëllim rritjen dhe sigurisë për biznesin dhe qytetarët, rritjen e sigurisë për jetën, forcimin e marrëdhënieve dhe bashkëpunimin me komunitetin, si dhe parandalimin e korrupsionit. Krijimin e një strukture të veçantë për vlerësimin e telefonatave të qytetarëve, analizimin dhe reagimin në kohë reale për zgjidhjen e problemeve. Sot në nivel qendror, por edhe në nivel qarku, ka salla operative, ka numrat telefonit të policisë,
të cilët në pjesën më të madhe nuk u përgjigjen nevojave të qytetarëve. Me investimet në teknologji, por edhe në organizimin e policisë shtetit, këto salla dhe reagimi i policisë ndaj kërkesave të qytetarëve 24 orë në 24 do jenë prioritet kryesor për sa i përket reagimit të policisë ndaj kërkesave të qytetarëve. Krijimi i një mekanizmi për koordinimin e punës midis policisë shtetit, Ministrisë së Arsimit dhe pushtetit vendor për rritjen e sigurisë në ambiente shkollore. Fatkeqësisht, ne kemi përjetuar raste të dhimbshme të dhunës në shkolla, të cilat në vend që ta adresohen, të mbahen përgjegjësit dhe të adresohen në mënyrë ligjore dhe politike, qeveria ka zgjedhur të anashkaloj këtë problem duke ja hedhur fajin TikTokut. Reagimi ynë dhe premtimi ynë, angazhimi ynë është që këto struktura që janë përgjegjës për sigurinë në shkolla të kenë një bashkëpunim, siç e thash, midis këtyre strukturave dhe shoqatave të prindërve, të cilët do të bëjnë të mundur së pari parandalimin dhe pastaj reagimin ndaj rasteve të tilla. Duke përmendur këto pika, element thelbësor është trajtimi i këtyre strukturave dhe angazhimet e qeverisë së ardhshme të Partisë Demokratike në trajtimin e strukturave të policisë shtetit, Gardës Republikës, por edhe të institucioneve të tjera. Së pari, pikë e rëndësishme është depolitizimi i strukturës, duke ju përmbajtur ligjit për sa i përket leadershipit politik dhe atij policor. Ju të gjithë e dini që në ligjin për policinë e shtetit, leadershipi politik që përfaqësohet nga ministri i Brendshëm ka një pozicion që nuk lidhet me aspektin operacional të policisë shtetit, as me aspektin e emërimeve, por lidhet me aspektin e përcaktimit të politikave, përcaktimit të objektivave dhe të mbikëqyrjes dhe kërkimit të llogaridhënies nga ana e policisë shtetit. Në këtë aspekt nuk mund të kërkohet llogaridhënie në qoftë se leadershipi politik përfshihet në emrimet apo lëvizjet e stafit të policisë shtetit. Pra do ketë një ndarje në zbatim të ligjit, i cili aktualisht nuk zbatohet, dhe duke i lënë drejtorit përgjithshëm të policisë, por edhe leadershipit të policisë shtetit, ekskluzivitetin dhe tagrin për të marrë me emrimet dhe lëvizjet në policinë e shtetit, kërkesa ndaj strukturës policore do jetë më e madhe. Decentralizimi i vendimmarrjes duke i dhënë më shumë kompetenca strukturave vendore. Ju gjithë e dini që për çdo çështje sot me sistemin që është krijuar, sistemin në praktik, por edhe sistemin strukturor, drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit vendos për gjithçka. Nuk mund të ketë një policim efikas në qoftë se nuk decentralizohet duke shkuar tek niveli bazë i policisë, në këtë rast komisariatët. Pra do ketë decentralizim të disa aspekteve të rëndësishme për mbarvajtjen e punës nga drejtoria e përgjithshme tek strukturat bazë të policisë. Hendeku i pagave midis gradave të ndryshme. Rritja e pagave e bërë në mes të vitit 2024 ka thelluar ndjeshëm hendekun midis pagave të inspektorëve dhe të drejtuesve të lartë policisë, duke krijuar një diferencë prej 2.4 herë. Kjo diferencë ndikon veçanërisht në shumicën e punojësve të nivelit zbatues dhe të mesëm. Rritja e pagave me mbi 20% për inspektorët dhe komisarët. Brenda 100 ditëve të para, propozohet një rritje mbi 20% e pagave për inspektorët dhe komisarët për të përmirësuar motivimin në kryen e detyrës dhe në standardin e jetesës së tyre. Indeksimi i pagave mbi bazën e faktorëve ekonomik. Brenda 100 ditëve të para, do të kryhet indeksimi i pagave për të gjithë punonjësit e policisë, duke marrë parasysh inflacionin, çmimet e shportës dhe indeksin e mirëqenies. Dietat e udhëtimit dhe sipas standardeve europiane. Duke pasur parasysh që niveli i dietave nuk është rritur që nga viti 2016, propozohet që dieta ditore të jetë të paktën 80 euro.
Kjo rritje reflekton çmimet aktuale të ushqimit, akomodimit dhe transportit si dhe pagesave të dietave që aplikon Frontex në policinë e shtetit. Është 55 euro, do shkojë në 80 euro. Do të rishikohet gjithashtu proporcionalisht edhe për gardën e rubrikës edhe instruksionet tjera të sigurisë. Kompensimi ushqimor. Brenda 100 ditëve të para, kompensimi ushqimor do të rritet në masën 35% nga 450 lek në 600 lek në ditë. Pagesat për kace do të kryen brenda 10 ditëve të muajit posaçëm, duke përfshirë të gjithë punonjësit e policisë me ose pa gradë. Do të rishikohen gjithashtu proporcionalisht edhe për gardën e rubrikës. Shtesë profesionit për specialistët. Specialistët e IT-s, inxhinierisë, ekonomisë dhe juridiku që punojnë në strukturat operacionale të krimeve do marrin një shtesë mbi pagën bazë në masën 30% për të rritur motivimin, performancën dhe për të thithur elementet më të mirë. Indeksimi vjetor për punojësit jashtë vendbanimit. Pagesat për punojësit e policisë që punojnë jashtë vendbanimit do të indeksohen proporcionalisht çdo vit. Njoja e vjetërsisë për punojësit e larguar pas vitit 2013. Për gjithë punojësit e policisë shtetit dhe gardës rubrikës të larguar pas vitit 2013, të cilët kanë një vendim gjykatën në favorin e tyre, do të njihet 50% e periudhës së këtij viti për efekt të shërbimi dhe për gradë. Pensionet e parakoshme nuk do të ketë ndryshim për gjithë ata punojës të policisë dhe gardës që e kanë përfituar për ndryshe projekte që ka qeveria aktuale. Brenda mandatit të parë do të standardizohet trajtimi i të gjithë punojësve të institucionet të sigurisë me ato të vendeve të Bashkimit Evropian, duke përfshirë trajtimin financiar, kushtet të punës dhe uniformën si dhe logjistikën. Për sa i përket programit për kufirin dhe migracionin, kam kënaqësinë t'ia kaloj fjalën zonjushës Diana Mjeshtri. Faleminderit. I dashur Avenir, faleminderit shumë për dhënien e mundësisë bashkëdarjes këtij programi politik të hartuar me rikozitet dhe seriozitet nga Departamenti mbi Sigurinë Kombëtare dhe Rëndi, ekspertët e të cilës duan falenderuar për sjelljen bashkë të mendjeve dhe duarve të tyre për të prodhuar këtë program politik. I nderuar zoti Berisha, të nderuar të ftuar, faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Pjesa 2 e programit politik është fokusuar në atë që quhet siguria kufitare në Shqipëri dhe lufta krimit ndërkufitar. Kufit janë të rëndësishëm për çdo se dhe përcaktojnë atë dhe siguria kufitare është një nga shtyllat nevralgjike të sigurisë kombëtare në Shqipëri. Pozita gjeografike e favorshme me kufi toksor, detar dhe aror e pozicionon Shqipërinë si një vend të rëndësishëm ku vjen puna tek lëvizja e njerëzve, mallrave dhe shërbimeve. Në rrugën midis Ballkanit dhe Bashkimit Evropian. Shqipëria prej vitesh është angazhuar në ato që quhet menaxhimi integruar i kufirit, që nuk kupton nga njëra anë lehtësim i lëvizjes për njerëzit, mallrat dhe shërbimet, dhe nga ana tjetër fokusimi tek lufta kundër krimit ndërkufitar dhe trafikimit të qenieve njerëzore. Megjithëse janë bërë shumë investime, me miliona euro janë hedhur deri tani, kufit e Shqipërisë mbeten ende të pasigurt, jo vetëm për territorin tonë dhe banorët brenda territorit të Shqipërisë, por edhe për vendet fqinje. Sistemet e mbikëqyrjes së detit, radarët, investime mbi 30 milion euro, që përfshin sistemin e radareve të detit të ushtrisë, të cilët i kanë në dispozicion edhe vetë kufiri. Megjithëse mundësoj një mbikëqyrje totale të horizontit detar, është fakt tashmë se deti është kthyer në një kanal të trafikimit të qenieve njerëzore dhe drograve, dhe kjo tregon se ose nuk duan t'i përdorin siç duan, ose nuk dinë të përdorin teknologjinë. Dhe meqenëse se kam qenë për një kohë të gjatë banore e qytetit Durrësit dhe Adriatiku është një nga vendet shumë problematike, më lejoni të përmend për një moment një analist shumë të shquar republikan të marrëdhënieve ndërkombëtare Robert Kaplan, i cili ka shkruar një libër të titulluar Adriatiku para disa kohësh, dhe
Ndërvërnet që ka vizituar ka qenë edhe qyteti Durrësit dhe në libra ai dëshmon se si rruga historike romake Via Ignatia është kthyer tashmë Ignatia, është kthyer tashmë në Vian Kokain për shkak të trafikimit me tonelata droge në këtë hapësirë. Në pikat e kalimit kufitar, si toksor, detar apo aerore, ka teknologji bashkëkohore për zbulimin e drograve, parave të fshehura që kalojnë në mënyrë ilegale. Në Shqipëri, një shumë e tyre madh është investuar në atë që quhet real estate, pra investimi në sektorin e ndërtimit, e cila ka nxjerrur jashtinave jo vetëm ekonominë, por edhe ka stërsuar goxha familjet shqiptare të cilët nuk mund të sigurojnë një banesë tashmë në Tiranë me këto çmimet aktuale. Të gjitha këto normalisht kalojnë nëpërmjet kufirit. Policia e kufirit ose nuk di, po e theksoj edhe një herë, ose nuk do t'i përdori këto pajisje, ose më shumë ka gjasa që nuk i lejojnë t'i përdorin, siç ndodh edhe pikeshin radarët në kohën e Sajmir Tahirit. Shqipëria si një vend tranzit për migrantët që vijnë nga lindja e mesme dhe Azia drejt vendeve të Bashkimit Evropian është kthyer në një korridor goxha problematik. Policia kufitare ka kapacitete teknologjike për të dëshmuar ditë dhe natë për kalimin e gjurmëve të palishme në këtë territor, në përkufit, por procedurat burokratike, korrupsioni dhe të gjitha mungesa e fondeve dhe kapaciteteve njerëzore për të luftuar këtë fenomen ka bërë që Shqipëria të jetë në listën e vendeve më problematike për migrimin e palishëm dhe për trafikimin e qenieve njerëzore. Kemi një sistem azili në Shqipëri, siç e dini, i cili në letër është bashkëkohor, është modern, por për mungesë të kapaciteteve njerëzore është kthyer më shumë në një mekanizëm që favorizon emigracionin e palishëm, sesa garanton mbrojtje të individëve që janë në nevojë. Për sa i përket menaxhimit të emigracionit në Shqipëri, i cili duhet të signojë të kthejë emigracionin në zhvillim për vendin, ai është totalisht në kolaps, si rrjedhoi një legjislacion i cili është i paharmonizuar dhe një sistemi IT-je i cili është ndërtuar nga Akshi, më shumë sipas oreksit të Akshit sesa sipas kërkesave të ligjit, dhe i cili ka dalë momentalisht komplet jashtë shkolltorit dhe nuk e merr ban askush. Së fundmi, Shqipëria, duke dhënë panoramën e problemeve tashmë, Shqipëria nuk ka asnjë kapacitet akomodimi dhe trajtimi të fëmijëve të pashoqëruar vulnerabël sipas konventave ndërkombëtare dhe legjislacionit në vend, duke i trajtuar ato në të njëjtin ambient me të rriturit. Departamenti mbi sigurinë kombëtare dhe rendin, për të luftuar situatën e përshkruar dhe panoramën e dhënë, ka propozuar 6 masa. Së pari, forcimin e kapaciteteve të policisë kufitare. Policia kufitare dhe migracioni duhet të rrisë kapacitetet e saj për njohjen dhe përdorimin e teknologjisë që ka përfituar dhe do të përfitojnë në të ardhmen. Që do thot kamera termike, dron, radar, mjete ludrimis dhe pajisje të tjera speciale. Kërkohet gjithashtu digitalizimi i sistemeve kufitare. Sistemet aktuale në dispozicion duhet të përmirësohen dhe të vihen në shërbim të luftës kundër krimit ndërkufitar, po edhe të lehtësimit të lëvizjeve të qytetarëve duke menjanuar radha. Synimi duhet të jetë që për çdo qytetar, koha minimale e kalimit nga një pikë kufiri në një pikë tjetër të jetë diku tek 10 sekonda. Nëse bëhet fjalë për shembull për një automjet prej 5 vetësh, atëherë koha të minimizohet në jo më shumë se 1 minutë. Përmirësimi i legjislacionit është gjithashtu i domosdoshëm. Legjislacioni në fuqi duhet të harmonizohet dhe të vi sa më afër legjislacionit dhe standardeve të Bashkimit Evropian, por duke marrë parasysh vetë nevojat e realitetit shqiptar. Forcimi i kapaciteteve njerëzore duhet adresuar gjithashtu patjetër. Kapacitetet njerëzore të policisë kufitare duhet patjetër të grihen në lartësinë e kërkesave teknologjike dhe sistemeve të IT-s në dispozicion apo atyre që do përfitohen, qofshin këto dhe praktika dhe kërkesa të tjera të kohës. Teknologjia dhe pajisjet moderne ekzistuese dhe ato që do të siguruar në të ardhmen nuk mund të mbahen siç ka ndodhur deri tani të mbyllura në depo për mungesë stafi për t'i përdorur ato. Policia kufitare dhe migracionit aktualisht më shumë ka nevojë për cilësi sesa për sasi stafi. Lufta kundër e korrupsionit, të cilën e përmendi dhe kolegu im Aveniri më parë, përveç seriozitetit në përzgjedhjen e stafit dhe trajtimit të tyre,
menaxhimit të karrierës mbi baza tërësisht meritokratike, implementimi i teknologjisë në shërbim të kufirit do të minimizojë gjithashtu korrupsionin në këto shërbime. Menaxhimi elektronik i shërbimeve, arseteve, logjistikës do të jenë prioritet në këtë drejtim. Krijimi i kapaciteteve për akomodim dhe trajtim të fëmijëve të pashoqëruar, sipas të gjitha konventave dhe legjislacionit në Shqipëri, mbetet gjithashtu një prioritet. Këto ishin 6 masat e propozuara. Tashmë ne dim që çdo grupim serioz njerëz apo qoftë edhe një individ i vetëm që propozon politika publike, sado synime të fisme të ketë, nuk duhet të gjykohen nga synimet, por nga rezultatet që japin. Dhe prandaj ne duhet të shpjegojmë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë se cilat do të jenë rezultatet e prekshme të menjëhershme pas implementimit të 6 masave të përmendura më lart. I pari dhe i prekshmi direkt do të jetë ai që kushdo që ka udhëtuar në kufit të paktën ballkanik të Shqipërisë ose në Greqi, në Itali dhe ka hasur ratat kilometrike, din se ça konsumues janë për qytetarët, kështu që rezultati i parë i pritshëm është lehtësimi i qarkullimit në kufi për njerëzit, mjetet dhe mallrat, duke mundësuar procedurë kontrolli në më pak se 10 sekonda për një person dhe sërish nëse flasim për një automjet me 5 persona, kjo do të minimizohet në më pak se 1 minutë. Lehtësimin e qarkullimit ndërkufitar për qytetarët që lëvizin të organizuar në grupe turistike nëpërmjet autobusave. Kjo do të ndodhi duke ofruar përpunimin e listave të pasagjerëve të dërguar më parë në pikën kufitare, për përpunimin e të dhënave të tyre, duke mundësuar një proces kontrolli për një autobus, le të themi për 50 persona, për jo më shumë se 5 minuta. Gjithashtu do të ofrohet ose një rezultat tjetër i prekshëm do të jetë dhe mbështetja e bizneseve në procedurat e punësimit të fuqisë punëtore të huaj, duke shkurtuar kohën e tyre nga 30 ditë që është sot në maksimumi 10 ditë, si dhe zëvendësimi të gjitha procedurave shkresore me ato online. Një pjesë tjetër që është goxha e rëndësishme për një vend turistik si Shqipëria është dhe lehtësimi dhe mbështetja e industrisë së turizmit me procedura të përshpejtuara të vizave të organizuara për turistë organizuar në grupe turistike, kryesisht për agjencitë vendase shqiptare. Kundrejt procedurave që shpesh janë kritikuar nga Bashkimi Evropian, ato të heqjes së vizave për sezone turistike, duke garantuar kështu një procesim të vizave në më pak se 3 ditë pune. Eliminimi i kalimeve të palishme nëpërmjet detit dhe çdo lloj tjetër aktiviteti të palishëm do të kthehet në standardet e vitit 2013 me 0 kalime të palishme nëpërmjet detit. Heqjen dhe njëherë të Shqipërisë nga harta e vendeve problematike të rrugëve të migracionit të pajlishëm dhe trafikimit të qenieve njerëzore, kjo është rezultati i 5 dhe i fundit do të jetë rritja e kapaciteteve për akomodimin dhe trajtimin të fëmijëve të pashoqëruar vulnerabël, sipas të gjitha konventave ndërkombëtare dhe legjislacionit në fuqi. Normalisht trafikimi i qenieve njerëzore kërkon edhe marrjen e disa masave kundër tij që mund të kenë efekt menjëhershëm, dhe ndërto është gjithmonë awareness, pra ai që themi parandalimi përmes edukimit dhe informimit, duke organizuar fushata ndërgjerësuese në auditoret të universiteteve dhe shkollave mbi rreziqet e fenomenit dhe efektin negativ që kanë në shoqëri. Kërkohet gjithashtu fuqizimi i kuadrit ligjor dhe forcimit të ndëshkueshmërisë, ashpërsimi i dënimeve për trafikantët, zbatimi rigoroz i ligjit ekzistues apo vetë edhe përmirësimi i ligjit në boshllëqet që ka tani në këtë moment. Krijimi një strukture të specializuar brenda policisë së shtetit, pra krijimi një njësie speciale brenda vetë policisë së shtetit, e cila do të fokusohet ekskluzivisht në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Rritja e hetimeve duhet jetë sa më proaktive, pra duhet zhvilluar një metodë avancuar hetimore për të identifikuar dhe ndaluar rrjetet e trafikimit përpara se ata të ndodhin. Dhe e fundit është mbrojtja dhe rehabilitimi i viktimave, sigurimi pra i strehimit të viktimave deri në kohën e rehabilitimit të tyre, por edhe mbështetja e tyre financiare dhe psikologjike, ekonomike, qoftë ajo sociale, për t'i ndihmuar të riintegrohen në shoqëri. Kjo është ajo çfarë ka për të ofruar Partia Demokratike për sa i përket sigurisë kufitare, migracionit edhe luftës kundër krimit ndërkufitar. Faleminderit shumë Avenir. Faleminderit Diana. Këto ishin pikat kryesore
të një programi real, praktik, tërësisht të realizueshëm, të përgatitur nga Departamenti i Sigurisë dhe Rendit në Partisë Demokratike dhe specialistët e saj, program i cili do të bëhet i mundur fal një vullneti të fortë politik nga ana e Partisë Demokratike dhe qeveria e ardhshme. Në këtë pikë kam kënaqësinë t'ia kaloj fjalën kryetarit të Partisë Demokratike dhe kryeministit të ardhshëm zotit Sali Berisha. Së pari, dëshoj të përshëndes ju përzemërsisht, të përshëndes të gjithë ish anëtarët e forcave të policisë shtetit, të cilët qëndruan në përputhje me detyrën, virtutin dhe ligjin kundër krimit të organizuar për sigurinë dhe rendin. Përshëndes gjithashtu ata anëtarë të policisë që sot bëjnë çdo përpjekje për të zbatur ligjin në kushtet më të jashtëzakonshme. Përshëndes departamentin, Avenirin, Dianën, të gjithë anëtarët e departamentit për këtë program që kanë hartuar për ende sigurinë për qeverisjen e ardhshme të Partisë Demokratike, dhe ju siguroj se për Partinë Demokratike, qeverinë e saj, rendi dhe siguria do t'jenë përparësia absolute më madhore. Në një narkoshtet, si që është Shqipëria, i pari dhe i vetmi në Europë. Europa ka patur lloje të ndryshme shtetesh, demokratike, ka patur diktatura naziste, staliniste, teokratike, junta ushtarake, por nuk ka patur kur narkodiktatur, nuk ka patur kur narkoshtet. Ndaj dhe një nga shtyllat kryesore të programit tonë, ne kemi përcaktuar pastrimin e shtëpisor si kusht i domosdoshëm për një Shqipëri madhështore, si kusht i domosdoshëm për një Shqipëri në të cilën jeta e individit, vërmëtaria e tij t'jenë të garantuara të sigurta, në të cilën investitor të huaj të vinë të sigurt në Shqipëri për të vendosur investimet e tyre, ëndrrën e jetës tyre. Çka sot jemi një situatë krejt të kundërt. Jemi një situatë ku për fatin me të keq rendi dhe siguria janë tërësisht në duart e krimit, ku në qeveri ka ministra që janë marrë me porosi vrasjesh, ka ministra që janë marrë me benefite nga trafiku i drogës, vetë kryeministri është një padrino që mban koordinator për veprimtarinë e bandave, vetë kryeministri është shndruar në krye bashkëpunëtorin e organizatave kriminale më të fuqishme shqiptare, të cilave, si të shifni vetë, po u krijon mundësinë e artë të investimit të miliarda euro e të tyre në Shqipëri, në këto kulla që mbijnë dhe tani do fillojnë përhapen në qytetet tjera, në këto kulla, pra të cilat janë
monumentet më të shëmtuara të drogës dhe krimit. E vërteta është se sot, në kryet policisë së shtetit, është një bashkëpunëtor i bandave, një i emëruar i tyre. Ky drejtor Matriksi, ta quajmë kështu, edhe dje apo pardje arrestuar një bashkëpunëtor ti trafikant dhe u bën reprezalje tek oficerët e policisë që e arrestuan atë për lirimin e tij. Shqipëria pra është e tëra. Rendi dhe siguria në Shqipëri janë absolutisht në dorë të krimit. Krimi urdhron emërimin e drejtorëve, urdhron shkarkimin e tyre, krimi urdhron emërimin e deputetëve, si çyrbja ka shumë çyrbe të tjera, krimi urdhron emërimin e ministrave. Në të vërtetë, kur ndonjëherë në Europë nuk ka patur një regjim si përmarrje përbashkët apo joint venture midis pushtetit e krimit siç është kjo në Shqipëri. Por është bindja ime e pandryshueshme se ka shumë punojës zbatimit ligjit, të cilët mezi presin të bëjnë ligjin, të lejohen që të bëjnë ligjin, të cilët kanë të gjitha aftësitë e tyre për të dhënë përgjigjen më dërmuese bandave dhe kriminalëve, guximit cilave, pushtetit cilave buron nga zyra Edi Rams, Taulant Balls, këti i Hoxha i tjerë, tani edhe prodhve të tjerë. Ata sot, me hijen e krimit, trembin qytetë dhe qytetarë, po i garantoj që nesër, kudo që t'jenë, edhe në shpellat më të larta të këtij planeti, do të gjenden dhe do sillen para drejtësisë, do marrin ndëshkimin që meritojnë. Zero tolerancë ndaj krimit organizuar. Por kjo betejë do nis ndaj me krimin qeveritar. Do nis me ministrat, bashkëpunëtor të kriminalëve, mburoj e kriminalëve. Sepse janë këta ministra të cilët faktikisht u kanë vënë atyre në dispozicion pushtetin. Janë këta ministra që u vënë atyre në dispozicion gjykatësit, prokuror, drejtorët e policisë. Ndaj dhe beteja jonë do t'jetë me një motiv, zero tolerancë. Kudo që t'jenë, ta kenë të qartë, në Dubai apo në Uganda, në Aruba apo në Afrikë të Jugut, ata do të gjenden, do të arrestohen dhe do të vinë para drejtësisë shqiptare. Investimi i tyre në Shqipëri është shkatrimtar për ekonominë shqiptare. Është shkatrimtar. Të dashur miq, këto kulla që i shifni këtu, këto punësojnë, nuk them që nuk punësojnë. Por këto kulla shkatrojnë 10 mijëra vende pune. Këto shkatrojnë 10 mijëra vende pune sepse këto ndërtohen me narkoeuro. Dhe këtu
Narko-Euro zhvlerësohet si në asnjë vend tjetër të Europës. Zhvlerësohet me 35%. Nuk ka një ndërmarrje eksporti që të mund të ketë fitimin më shumë se 25%. Faktikisht, vetëm me goditjen që marrin nga Narko-Euro, ata u vënë cilësat dhe janë mira punëtorë. Dhe kreu i narkoshtetit, padrino, kreu i organizacës kriminale Edi Rama, u thot atyre se po ju jeni industri e botës së tretë. Në një kohë kur ata janë prodhim dhe janë krenari kombëtare. Në një kohë kur në këto sipërmarrje ushqehen dhjetra mijëra familje shqiptare. Ndërsa kullat janë molla të ndaluara për 99% të shqiptarëve mos më shumë. Me çmimet e tyre stratosferike, ato mund të blihen vetëm nga trafikantët. Dhe ata i blenë, sa ata lajnë i kanë shtruar këto në mëmuthët e larjes parave të tyre të krimit. Shqipëria është sot vendi në të cilin narkoshteti ka patur efektet më shkatrimtare se çdo pushtim dhe çdo diktaturë. 1.099.000 shqiptarë janë larguar nga Shqipëria. Pse? Për shkak të varfërisë dhe të papunësisë. Asnjë pushtim, asnjë luftë, asnjë faktor nuk ka arrit të largoj kaq shumë në 10 vite në një kombë sa ka arritur narkoshteti me efektet e tij. Ka një binom që rënon çdo ditë jetën ekonomike të shqiptarëve, por edhe shpresën, edhe besimin e tyre. Dhe ky binom përbëhet nga korrupsioni dhe krimi dhe korrupsioni. Ndaj dhe ne do nërmarrim me vendosmërinë më të madhe, luftën me zero tolerancë ndaj krimit dhe korrupsionit. Këto dy faktorë bëjnë jetën e shqiptarëve të pasigurt dhe mbjellin pasiguri tek çdo qytetar. Këto dy faktorë varfrojnë progresivisht shqiptarët. Këto dy faktorë detyrojnë shqiptarët të largohen nga Shqipëria dhe ata që mbeten në pasiguri të plotë. Këto faktorë janë të lidhur organikisht njëri me tjetrin. Nuk ndodh kur. Kjo që ndodh me parat publike në Shqipëri. Nuk ndodh. Nuk ndodh që një ministër të shpenzoj për larjen e makinës saj 10.000 euro në muaj. Ajo nuk ka në gjakun dhe shpirtin e saj një qeliz njerëzie. Se po të kishte, nuk i lënë të kur vetës të bënte një shpenzim të tillë në një kohë kur pensionistët numërojnë kafshatën dhe nuk janë pak pensionistët, janë 700.000 sa shqiptarë. Ajo s'mund ta bënte kur një akt të tillë. Në një kohë kur në spital të smurët nuk vdesin nga smundjet, por vdesin nga mungesa e ilaçeve. Gjerë këtu ka arritur zhveshja nga çdo sentiment i këtyre njerëzve që qeverisin, nga ndjejat njerëzore,
sepse ata vjedhin çdo ditë. Por e thash dhe e them, prap, nuk mund të ketë asnjë ndyshje se ne do japim përgjigjen më të merituar kësaj situate. Nga organet e policisë shtetit do të largohen që të gjithë ata që janë të inkriminuar. Dosjen 100 milion faqe të ardhura të bisedave telefonike që dëshmojnë lidhjet e tmerrshme të krimit me politikën do të zbardhen, do të bëhen publike. Do të bëhen publike. Në mënyrë që shqiptarët të ndahen nga bota e krimit, të ndahen nga droga, të ndahen nga dhe të rikthehen ligjit, të rikthehen të drejtave të tyre, të rikthehen vendit tyre dhe shpresës. Nga organ, nga administrata shtetërore do të përzihen të gjithat dhe do të dalin para ligjit të gjithat atë të cilët kanë mbajtur lidhje me krimin, si dhe të korruptuarit. Kjo është një luftë për ekzistencën e Shqipërisë, nuk është një luftë për karrigën e askujt. Kjo është një luftë për ekzistencën e këtij kombi. Edi Rama kërkon një mandat të katërt. Kërkon një mandat të katërt pasi në 12 vite të qeverisë së tij janë larguar më shumë shqiptar nga trojet e tyre se nga gjitha pushtimet, përfshi pushtimin serb. Nuk ka arrit të largoj pushtimin serb nga Kosova në 12 vite një numër shqiptar sa është largoj ky nga Shqipëria. Një reformë tërësore, e cila është parashikuar në programin dhe që ju do e plotësoni me mendimet tuaja, me idetë tuaja, do ndërmirret. Të gjithë ju subjekti pa drejtësive të mëdha ligjore që janë bërë, do të merrni vendin që meritoni. Ju ndëshkuat se u përballët me krimin. Ju ndëshkuat për t'i hapur rrugën krimit. Do mbetet ditë e zezë në historinë e këtij institucioni, kur një vagabond, një delinkuent kriminal si Sajmir Tahiri, shpallte shkrirjen e policisë kriminale sepse kishte kapur printet e tij tek bënin kontraband. Dhe i hapte rrugën krimit, skafeve dhe trafiqeve të tij personale, familjare. Me radhë, ky ishte fillimi i Edi Ramës, i qeverisës së Edi Ramës. Në aktin më të parë hapi portat në të 4 anë për krimin dhe trafiqet. Por e drejta për ju do rivendoset me vendosmëri dhe du t'jeni krenar për detyrat që keni krye. Gjykasit dhe prokurorët të cilët u përballan dhëm për dhëm me krimin. U larguar nga detyra me vetimun Gjyti Shtrigash. Ata që dënuan dhanë dënime për jetë me bandat e qeverive, me bandat e qeverisë socialiste. Ata janë sot jashtë institucioneve, si akmarrje për ta. Të gjitha këto marrin fund. Unë besoj plotësisht tek ju, besoj plotësisht tek burra dhe gra në institucione, në policinë e shtetit, në prokurorinë, gjykata, që kanë vullnet jashtë çdo ndërhyrje të bëjnë ligjin, të zbatojnë ligjin, të zëvendësojnë në këtë mënyrë, të zëvendësojnë narko-shtetin me shtetin ligjor.
të rikthejnë respektin e plot të lirive dhe drejtave të qytetarëve shqiptarë dhe garantimin e tyre, garantimin e sigurisë tyre. Sot burgjet e Shqipërisë janë në shumë aspekte të i kalojnë kampe burgjet e kohës staliniste, e kohërave më të egra. Unë po vi nga Këshilli i Evropës, bëra një denancim shumë të fuqishëm në Komitetin e Antitorturës. Çfarë ndodh? Njëri pas tjetrit lajmet, vdiq filani, 37 vjeç, vdiq tjetri, 32 vjeç, vdiq tjetri, 28 vjeç, vdekje natyrale. Nuk ka vdekje natyrale për 28 vjeçarin. Nuk ka vdekje natyrale për 32 vjeçarin. Këto janë të gjitha fshehje të krimeve që ndodhin në këto institucione, ku vetë ministri, vetë Uluziu, merret direkt me akte të ulta, provokime, pa asnjë lloj koncepti për dignitetin njerëzor. Kudo që tjetë, cili do tjetë, ai ka dignitetin e tij. Do të ketë sigurinë e tij. Kështu që ju siguroj se një transformim rrënjësor do të ndodhë në fushën e rendit dhe të sigurisë, me besim të plot se kjo do të jetë nga reformat më të suksesshme. Sot në mëngjes më mirë të një mik i imi në telefon, kishte një problem me një konsulent ndërkombëtar. Nuk merdi, tha. Po çfarë ndodhi, thash që s'erdhi? S'merdi, tha, se i tha familja nuk mund shkosh, sa atje nuk është vendi i sigurt. Kishte bërë familja një check-up në Google apo ku e ka bërë dhe i thoshte jo, nuk do shkosh, sa atje është vendi pa sigurt. Imagjinoni tani. Imagjinoni investor, ta më thapë. Asnjë investitor i huaj nuk vjen. Serioz. S'mund vijaj. Se s'konkuron dot me asgjë, për arsye se kontejnerët me euro shkatrojnë çdo konkurrencë këtu. Rrogat, trajtimi do të jenë përparësi e madhe. Do të jenë përparësi e madhe për policinë e shtetit dhe për organet tjera të zbatimit ligjit. Edhe për shërbimin e informativ vetë kuptohet. Nuk mund të ketë shërbim informativ drejtues, një drejtuese e cila është karkue për dyshime shumë të forta nga qeveria e vendit vetë. Dhe për ato dyshime merret dhe emërohet në krye të shërbimit informativ kombëtar, pikërisht për ato dyshime. Në Brotherhoodin Vučić-Rama. Dhe me këtë rast ju bëj thirrje të gjithë punojësve të shërbimit informativ të distancohen nga çdo veprim dhe inkriminim, nga çdo politizim, në interesin më të mirë të tyre dhe të vendit të tyre. Se ajo me datën 13 Janbath nuk është më. S'mund tjetë, sepse ajo s'mund të emëroj kur në të detyrë. E shkarkuar nga qeveria e vetë për dyshime shumë serioze, bashkëpunime dhe të tjera. Vjen dhe merr me porosit Vučićit drejtim në shërbimit informativ kombëtar. Rrogat do rriten progresivisht të gjithë punojësve të policisë, veçanërisht të niveleve të inspektorit, komisarit, në mënyrë që të ngushtojmë ndekun e madh që është krijuar dhe në polici midis rrogave të larta dhe rrogave të ulta. Nuk është ky koncept në botën e lirë, në botën e qytetëruar. Jo, është tjetër. Midis Presidentit të Republikës
Presidentit Shteteve të Bashkuara dhe rrogmesmit ekzistojnë gjithsejt 4 herë diferenca, maksimumi 5, asnjëherë më shumë. Kurse këtu është 10 herë, 11 herë. Kjo situatë merr fund. Ju do pajisi me teknologjinë më moderne, me mjetet më të mira, më të domosdoshme, për të bërë ligjin dhe vendosur rendin dhe sigurinë. Do aftësoj dhe do keni çdo mbështetje për të përballë me krimet e reja, me cibernetike dhe llojet e tjera të krimeve të cilat zhvillohen gjithnjë në kushtet e reja. Bindja ime është se shpejt, me shpejtësi, do të shemim narkoshtetin. Do të rivendosim shtetin ligjor. Dhe brenda një kohe rekord do të vendosim para ligjit të gjithë ata të cilët ndërtuan këtë shtet, këtë antishtet, apo këtë shtet droge dhe krimi i pari dhe i vetmi në Europë. Shteti ligjor është kushti i gjitha kushteve për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ju jeni partner të të vendeve partner, të organeve ligjzbatuese të vendeve partnere. Dhe do shndroj një lloj siç ishit, me institucion të fuqishëm, me kontribute të mëdha në procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Ishte puna juaj e shkëlqyer, para zgjithash puna juaj, që bëri të mundur liberalizimin e vizave. Ishte puna juaj e shkëlqyer, arrestimi dhe arzjesimi i mbi 200 bandave në një harë kohor 18 mujor, që hapi dyert e NATO-s për Shqipërinë. Jam i bindur se do t'jetë puna juaj e shkëlqyer, puna e organeve ligjzbatuese, të policisë, të institucioneve të drejtësisë, të shërbimit informativ kombëtar, ato të cilat do të rikthejnë besimin e plot të shqiptarëve tek Shqipëria, tek rendi, tek siguria dhe të partnerëve tanë tek Shqipëria, do të përshpejtojnë procesin e integrimit në Europë. Faleminderit. Faleminderit zoti kryetar. Këtu në sallë, siç e përmendet edhe juve, kemi të pranishëm ish drejtues të lartë të policisë shtetit, të Gardës Republikës, por dhe të institucione të tjera, të cilat kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në goditjen e krimit organizuar dhe quajtur përpara drejtësisë të krerëve të këtyre bandave. Ata ndajnë bashkë me neve edhe shqetësimin, edhe pasionin për atë çfarë do bëhet me strukturën e policisë shtetit, me programin e Partisë Demokratike, duke qenë se janë profesionistë të fushës. Do kërkoja që kush nga juve ka paqartësi në pikat e programit, apo edhe pyetje për të sqaruar më tej, jeni të mirë pritur. Faleminderit. I policisë larguan nga puna 1913, ka qenë 30 dhjetori, edhe e pashat një gjova me vëmenja të programin e Departamentit Sigurisë, por desha të thëmë që në shtator, fillim shtatorit e kanë marrë detyrën qeveria Edi Rams, edhe në fund dhjetorit ka pa krye punë me policinë e shtetit dhe me Ministrinë e Rendit. Dhe ju ne thoni
që të drejta do i fitoni ata që i kanë pushue në fillim të vitit 14. Këte nuk jem dakord. A në qofë që ke mora ashtu, mora nuk më bënë mu e fare, së unë e kom doqen për atë punë, edhe i dalë po s'du me kërku me doktorit me kriju vështërsi. Jo, nuk ka asnjë vështirësi. Jo, shumë. Je keq kuptuar, në programin ton është kushdo që është larguar në mënyrë të padrejtë nga viti 2013 me ardhen e pushtetit të Partisë Socialiste, të cilët kanë fituar të drejtën e tyre me vendim gjykate të formës prerë, do t'i nënshtrohen atyre pikave që ne u Po them. vitin 14 se di pse pyet. Po më fal. Dakord, po të kërkoj falje në rregull. Asgjë s'ka këtë drejt që e ngritë, por jo, s'ka diskutim që do fitoni çdo të drejt që u mohuaj ju në mënyrë arbitrare, me të gjithë pasojat që rrjedhin nga ky mohim. Po pasoja kem pas. Të gjitha do rivendosen. Po, pasoja Të kem gjitha pas. do të rivendosen. Faleminderit edhe kom besimin. Pa diskutim, çdo gjë. Fal për shqetësim. Asgjë shumë mirë ke drejt. Përshëndetje, profesor doktor Sali Berisha, që e Marbençani, ish punojës policie. Unë kam një pyetje në lidhje me trajtimin social punojësve të policisë dhe të familjeve të tyre. Nisur nga sfidat që kalojnë punojësi policisë së shtetit, i cili zhvendoset jashtë vendbanimit të tij, a ka në një pikë në programin tuaj që të merren masa konkrete për trajtimin dhe për trajtimin e familjarëve të punojësve të policisë. Nëse po, mund të na thonin në një mekanizëm kryesor për realizimin e tij. Dhe në çfarë afati kohor mund të kryej. Ju faleminderit. Faleminderit. Kam përshtypjen që pyetja lidhet me trajtimin e familjarëve të oficerëve të policisë të transferuar në rrethet të tjera që janë jashtë vendbanimit të tyre. Dhe këtu kemi të bëjmë me bashkëshortët në rastin konkret, me familjen në tërësi, kemi të bëjmë me punësimin e bashkëshortëve ata që në gjendje pune, por edhe të fëmijëve të tyre që janë në shkollë. Sigurisht që kur përmendem trajtimin në tërësi të punojësve të policisë shtetit, një nga elementet kryesor është bërja e mundur e ushtrimit të detyrës së tyre pa pasur streset ekstra që lidhen me punën, të cilat lidhen si pasojë e transferimit të tyre në rrethet apo në vendbanimit në qytetet e tjera që nuk janë vendbanimit tyre. Në këtë aspekt, në këndvështrimin ton, element kryesor është bashkëshortja apo bashkëshortja, dhe element tjetër janë fëmijët dhe shkollimi i tyre. Për ata të cilët do të marrin familjet me vete, do të shikohet ndihma e tyre në aspektin e qëras dhe shtesat të tjera proporcionale që lidhen me mirëmbajtjen e një familje normale. Për sa i përket bashkëshortëve, do shikohet mundësia e ndihmës së punësimit të tyre ose në struktura shtetërore ose dhe private, kuptohet brenda kritereve ligjore. Kështu që në këtë aspekt, në kuadrin e mbështetjes që do jepet për oficerët e policisë, por edhe të strukturave tjera, do të shikohet me prioritet edhe trajtimi i familjeve të tyre. Doktor, përshëndetje. Quhem Ilir Gjoqi, ish drejtues policie, kisha një pyetje për ju. Në kuadër të intensifikimit të punës dhe luftës ndaj krimit të organizuar, korrupsionit dhe të sekuestrimit të aseteve të krimit, që kam përshtypjen të sjellë një të ardhur të konsiderueshme për shtetin shqiptar. A mendoni në rialokimin e këtyre fondeve një pjesë të saj dhe për policinë e shtetit
në kuadër të modernizimit policisë shtetit, të rritjes pagave, të një trajtimi dinjitoz dhe krijimin e një trupe solide të policisë shtetit për të përballur me krimin. Dhe nëse po, a keni menduar një lloj përqindje të këtyre të ardhurave që sekuestrohen nga konfiskimi i aseteve të krimit për policinë e shtetit dhe e fundit, a është menduar nga ju apo nga grupet e punës për bazën ligjore e cila do të bëjë të mundur do të bëjë të mundur sekuestrimin si dhe kalimin e këtyre fondeve për policinë e shtetit? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen e lirë. Ky është një problem i hapur në kuptimin që ka praktika të ndryshme, ka vende të cilat i përdorin për këto qëllime 1% të tyre, ka tjera të cilat burimet i kanë tërësisht buxhetore ose fonde të vendeve partnera apo vendeve mike. Ne jemi të vendosur që 1% të tyre t'ja u kthejmë organeve të zbatimit ligjit për modernizimin e tyre, për pajisjet e tyre. Natyrisht nuk them se do jetë fond pagash, fondi pagave do të jetë fondi mirëfillt buxhetor, do ta përcaktoj buxheti, por sistem shpërblimesh për organet e zbatimit ligjit dhe antarët e zbatimit ligjit e këtyre organeve do të përcaktohen, kështu që ndonse këto janë pasuri shumë të mëdha dhe zotimi ynë është të rikthehen spari tek shtresat e varfrat popullatës që kanë pësur nga kjo plaçkitje e madhe. 70 milion euro kushton hoteli i Xhamt, i Qelqit, i Erion Velis dhe thuhet dhe Olsi Rams që e ndërtonte 5D-ja e bashkisë në plazh. Natyrisht të gjitha këto pasuri do shiten dhe do të shqyrtohet mundësia e shpërndarjes tyres me drejtësi. Policia do t'jeti përfituese e përqindjes që do përcaktohet nga Ministria e Financave në bashkëpunim me Ministrinë e Rendit edhe të Ministrinë e Brendshme, më falni. Desha të shtoj një pikë këtu. Paketa antimafjet që është miratuar në kohën e qeverisë Partisë Demokratike, e cila është në fuqi edhe sot, mes të tjerëve ka dhe ligjin për administrimin e aseteve kriminale. Në atë ligj është të përcaktuar që një pjesë e këtyre të ardhurave të përdoret për viktimat e krimit dhe veçanërisht viktimat e trafikimit, por në këtë këndvështrim, lidhur me pyetjen me bazën ligjore dhe si mund të realizohet, në këtë këndvështrim, në vazhdim të asaj që tha kryetari i Partisë Demokratike, në bashkëpunim me institucionet e tjera, Ministria e Brendshme dhe Ministria e Financave, sepse ajo agjenci është në varësi të Ministrisë së Financave dhe flitet për financat në këtë rast, do shikohet dhe mënyra dhe sasia se sa nga këto para të mbledhura do t'i kalojnë policisë shtetit, por edhe elementeve të tjera, siç e thash, viktimave të krimit dhe veçanërisht viktimave të trafikut, por edhe shtresave tjera në nevojë të shoqërisë. Baza ligjore është aty, do të shikohet, do të përmirësohet dhe transparenca është e garantuar për aq kohë sa ka një bazë ligjore solide dhe mekanizmi i bashkëpunimit ndërinstitucional është po ashtu i përcaktuar në ligj dhe është solid. Faleminderit. Pyetje tjetër? Po. Përshëndetje, doktor Berisha, përshëndetje gjithëve. Duke falenderuar paraprakisht Departamentin e Rendit për këtë program të shkëlqyer,
unë desha të saksionoj diçka ose të theksoj diçka për sa i përket trajtimit në logjistik në përgjithësi të policisë shtetit. Kur them në tërësi për policinë e shtetit, kam parasysh sepse pavarësisht se u përmend dhe nga doktor Berisha që policia e shtetit dhe gjitha institucionet e sigurisë do kenë teknologjitë e fundit, unë do isha pak më konkret për sa i përket, ndoshta duke filluar të një gjë pak më e thjeshtë, duke filluar edhe tek ato uniformat e policisë shtetit. Sepse ndoshta pak me shaka, po një miku im në Kosovë me thoshte që jeni boju në policia shqiptare është por me ato uniforme si tabela komunikacionit, sikur tabelat e qarkullimit rrugor, pra. Në këtë aspekt do thosha që a është përcaktuar diçka konkrete vit pas viti në buxhetin e shtetit, ndoshta unë them te buxheti i shtetit, jo tek pjesa e policisë, po tek buxheti i shtetit për sa i përket në tërësi logjistike së policisë shtetit, duke filluar nga teknologjia dhe duke përfunduar ndoshta te gjoja më e thjeshtë që është uniforma. Siç u theksua edhe gjatë komunikimit që është gjën e dukje ndoshta ose kur e diskutojmë pa vlerë, por në aspektin e asaj që ne do t'i paraqesim qytetarëve shqiptarë dhe përgjithësi dhe të hujve që vizitojnë Shqipërinë, është një uniform dinjitoze dhe tregon dinitet për sa i përket dhe aspektit të përgjithshëm të policisë shtetit. Faleminderit. Sa i përket çështjeve që shtruat, sigurisht që në buxhetin që do alokohet për Ministrinë e Brendshme dhe Policinë e Shtetit, përveç zërit të pagave, do jetë edhe zëri investimeve që përfshin uniformat dhe teknologjinë. Ajo çfarë mund të them për uniformat është që Policia e Shtetit do pajiset me të gjithë infrastrukturën e nevojshme. Sot jemi përpara një situatë kur qeveria ka ndërmarrë një nisëm për blerjen e uniformave të reja dhe me sa kemi parë në media, çmimi i uniformave për një punojës policie shkon në 3.600 euro, që nuk bën asnjë sens. Uniformat e gardës më duket janë edhe më shtrenjtë. Uniformat policia dhe garda do pajisin me uniformat e tyre, jo me 3.600 euro, sepse ato janë para për të vjedhur, por aq sa u takon. Edhe në këtë aspekt, edhe flota e makinave do të unifikohet, uniformat gjithashtu, dhe do të shikohet në këndvështrimin më gjerë të krijimit të gjithë infrastrukturës së nevojshme për policinë e shtetit në mënyrë që të realizojnë objektivet e caktuara, edhe në ligj, edhe në programin e qeverisë së ardhshme. Faleminderit. Një moment desha të theksoj këtë rast. Buxheti ka parashikuar qartë edhe në këto vite blerën uniformave dhe pajisjeve të tjera. Por çfarë ka ndodhur? Në qoftë se kapelja e policit në Suedi dhe Suedia nuk i vesh keq policët e saj, se nuk mund t'i vesh, vend me nivel shumë të lartë. Kushtonte 25 euro, kapelja e policit shqiptare porositur nga ky ndreca që del me brillantin në për studio televizive një hajdut, ishte edhe në Kroaci për pazare, bleu kapele me 300 euro. Natyrisht, është ky çmim që po u them unë ju, që ka dalë në media. Imagjinoni ju pazaret tjera që janë bërë, edhe ai tender ka qenë, nuk ka qenë i vogël, ka qenë 30 milion euro. Ardi Veliu blinte qenë pa nuhatje 1 milion euro. Po, kur erdhi puna tek Nara Tërmeti,
erdhi policia e Kosovë me qenë menuhatje për gjetë viktimat, se qenë të shkollës qenëve që shkon 1 milion euro buxheti i saj, ky shkon të mirë të në Itali, tek një person që e njifte, dhe personi shton të dreka darka, ky blin të qejtë e ti, po qenë të ti nuhati nuk kishin. Kjo e vërteta, e faktura, më ka përë. Por ajo e trajton të Ardi Velin dhe këtha në këtë mënyrë. Kështu që ka ndodhë kjo pra, që paratë e taks paguesve shqiptar të destinuara për veshjet, për pajisjet e policisë janë vjedhë në mënyrë të paimagjinueshme. Dhe aty në burg, për këto uniformat, është një punojse, unë nuk them se meritose e kësaj njësisë prokurimeve, po jo ky, që ishte sekretari i përgjithshëm, kryetari autoritetit kontraktues së ministrisë, dhe që kishte çdo përgjegjësi, dhe që kishte shkuar edhe në Kroaci për të nxirr, që s'kishte asnjë punë për të shkuar. Nuk ke punë të shkosh tek firmat që do të fitojnë tendra ato. Ato çfarë shkon me të shpërblyj ato? Ja, pra, ky është histori. Këto marrin fund ato para. Prandaj thash, krimi dhe korrupsioni janë të lidhur si mishi me thonj, duhet luftohen të dyjat njëkohësisht. Quema Gromës Suçabani, ishtë drejtues policia, aktualisht avokat. Nga leximi i programit, dolen shumë probleme që shqetësojnë me rendin e sigurisë sot në Shqipëri. Programi i cili është goxha i mirë, por edhe shtërrues, por ka nevojë gjatë rrugës të pasuror, si dhe kolegët ngritën disa pyetje. Unë, doktor, do të ndalohem kryesisht tek e pakrahasueshmja e atyre që detojnë sot policinë e shtetit për te i mungesës në modestisë për është realitet, dhe këtyre burrave dhe grave që ke përballë që nuk janë të pakrahasueshëm, të gjithë gabojnë, por nuk krahasohen. Doktor, neve këto ditë personalisht, po dhe si pjesë e departamentit, neve jemi në terren për të fokusuar tek interesi më i lartë qytetar, që vota mos zhvillet, që gjithë fenomenet apo ato që parashikon kodi zgjedhor, por dhe kodi penal të jenë të zëvërshme, dhe ne s'kemi asnjë lloj pengese që të jemi vetë denoncues, kallëzues apo dhe për të mbrojtur interesin më të lartë të interesin publik dhe jo të partizmatike për interesin më të lartë që është edhe rujtja e votës dhe garantimi i votës e sigurisë dhe i votës dhe garantuar për të votuar të lirë. Unë kam dy momente për qujtë pyetje, po ma shumë i kam për zotin Pega, po dhe për ty zotin Berisha. Kemi shumë ish kolegë që ndodhen jashtë shtetit dhe janë marrë në mbrojtje familjarisht nga organizatat partnera, sepse vetëm se kanë qenë pjesë i krimit e antikrimit. Dhe janë në emigracion dhe kanë pas probleme dhe kanë probleme, a do të rishikohet nesër mundësia atyre edhe financiare për këto që kanë pas probleme, edhe për riktimin e tyre me dignitet në pozicionet që kanë pas. Dhe e dyta, doktor Berisha, për ironit fatit tu ka shumë burra dhe gratë që janë larguar në vitin 97 nga policia e shtetit, barbarisht dhe në kthyer në 2005, dhe përsëri janë larguar në 2018 dhe sot janë të pa punë rrugë. Ato të ketë në arrin e qeverisë partizmatike në pushtet një lloj shpejtësie, pasi siç e dim ne në natë 2005-2007 ish drejtori i policisë së shtetit nuk gjente stilelaps për të firmosur rikthimet me dignitet, sipas ligjit gjithmonë, se neve asnjëherë s'kemi kërkuar diçka me ligj. Por që peshin dy momentet që unë i kam së pyetje, që aja është menduar për atë pjesë, që realisht janë një trusni dhe një, edhe sot ju rrezikohet jeta familjarisht, a do të ketë konvencim për ta. Ka disa emra që u zoti për me, dhe nesër pas nesër institucioni i drejtorit të përgjithshëm policisë së shtetit mendoj dhe shpresoj edhe tek ju po edhe tek ekipi juaj apo do të jetë dinjitet për t'i drejtuar ka njerëz me dinjitet, gjithmonë sipas ligjit. Faleminderit. S'pari njerë ju përgëzoj shumë për angazhimin tuaj për një proces zgjedhor të lirë, të drejtë të shqiptarëve. Nuk ka mision më të madh se ky.
Dhe këto zgjedhje zhvillohen me një armik të egër të votës lirë. Por, tashmë një njeri të damkosur, si i tillë në komunitet ndërkombëtar. Unë parë isha në institucionin themelor të Europës për zgjedhjet e lira, liritë dhe drejtat njerëzore në Këshillin e Europës. Gjatë gjithë ditës në një seri takimesh, unë paraqita para atyre audiencave qëndrimin e regjimit të Edi Ramës ndaj votës lirë të shqiptarëve dhe narkoshtetit. Mund të them se në atë institucion prestigjioz Edi Rama ishte një famëzi. Ishte një famëzi në atë shkallë sa që në tërë ekzistencën e këtij institucioni nga fundi i viteve 40 gjersot, për herë të parë, ky institucion i kishte anulluar darkën e parashikuar në protokoll që do shtronte përnderet kryeministit shqiptar Edi Ramës. I kishte anulluar darkën zyrtare në një vendim të vetëm nga fundi i viteve 40 kur është themeluar institucioni gjersot. Kur nuk kishte ndodhur. Dhe pas këtij vendimi, duket se Edi Rama kishte mbledh me veten, kishte marrë me vete si shoqëror në Strasburg botën e nëndheshme. Nga bota e nëndheshme, bota e krimit shqiptar janë nisur me qindra mesazhe kërcënuese për politikanë të shquar europian. Dhe vetë kuptohet që të gjitha ishin të lidhura me anullimin që i bën kreu të organizatës kriminale Edi Darkës për kreu në organizatës kriminale. Sot, në Parlamentin Evropian, është zhvilluar dhe ka përfunduar para 10 minutave në një rast të paprecedent. Edhe kjo, në fushat elektorale një hearing, seans ndigjimore, kushtuar zgjedhjeve në Shqipëri. Kushtuar zgjedhjeve në Shqipëri. Komisioni Politikës Jashtme dhe Sigurisë, është i ka bashkë të dy funksionet, është Komision Qendror i Parlamentit Evropian. Dhe ata zotërit cilë unë shpreh mirënjohjen më të thellë, e pan të domosdoshme një hearing për t'i dhënë shqiptarëve mesazhin më të fuqishëm të mbështetjes për votën e lirë, por dhe paralajmërimin më të fuqishëm të kreut të organizatës kriminale shqiptare të Shqipërisë Edi Rama dhe bandave të tij për potencial e implikimit tyre në dhunimin e votës. I thash bëra këtë shpjegim para jush për të bërë të qartë se çfarë rëndësie jetike ka misioni që qytetarë shqiptarë të votojnë të lirë. Ndërsa çështja që u shtruhet, të gjitha padrejtësitë politike do të adresohen me ligj dhe ju garantoj se ata të cilët janë persekutuar nga ky regjim ose dhe regjimi që erdhi në 97 se dhe ai me krim, ai me banda dhe ky me banda erdhën, kjo është e njohur,
do të marrin të gjithë dëmshpërblimet ligjore që meritojnë. Kjo aktivitet sot kishte për qëllim prezantimin e pikave kryesore të programit të Partisë Demokratike, programi i cili do kthehet në një program qeverisës për qeverinë e ardhshme, duke filluar nga shtatori. Duke ju falendruar për pjesëmarrjen, do kërkoja që të gjithë ju për shkak të ekspertizës që keni një angazhim maksimal gjatë fushatës zgjedhore në identifikimin dhe raportimin e rasteve të krimit zgjedhor. Edhe një herë ju falenderoj edhe kryetarin e Partisë Demokratike për pjesëmarrjen. Faleminderit. Ju pa.